Sot kemi festën e shpërfryturimit të Zotit dhe shpëtimtarit tonë Jezu Krisht në malin Thabor. Ai shfaqi lavdinë e tij si Perëndi. Edhe njerëzit që ishin bashkë me të, nxënësit e tij të ngushtë, kuptuan që ai nuk ishte vetëm mësuesi i tyre, por ishte edhe Zoti i tyre. Dhe Zoti në këtë shfaqje të tij ju dha atyre kurajo që në spita që do të vinin më pas, ata të dinin që çdo gjë është në vullnetin e Perëndisë dhe Perëndia është në kontroll të çdo situate. Perëndia di gjithçka. Kështu që edhe ne të mos rikështohemi kur kemi situata të vështira, sepse e dim që Zoti i sheh gjithçka. Zoti ka kohën e tij kur ai ndërhyn, kështu që në këtë ditë të festimit të kësaj kishe këtu në Gramsh, uroj të gjithë besimtarëve gëzuar festën e Shën Sotirit e atyre që kanë edhe emrin Sotir, bekimet e Zotit e gëzuar për shumë vjet. Thank you.
këtë vresht të cilin e kam bjevur, tora jote djathë. Salt to the deep.
Transformimit të Zotit ton, Jesu Krisht, në malin Tabor. Edhe ne këtu përballë shëtisim një mal të lartë, si që është mali i Tomor, edhe që ngjan me emrin Tabor. Sigurisht që bëhet fjalë për të gjëra të ndryshme. Në Ungjill nuk na thuhet se në cilin mal konkretisht ishte Krishti, por na thuhet që ishte në një mal të lartë, të veçuar. Nga tradita, ne e dim dhe urduaj në memorin e kishës që ky mal ishte mali që sot njëhet me emrin Tabor. Atje e sot është edhe një manastir ortodox i dedikuar pikërisht kësaj feste të transformimit të Krishtit. Atje
ashtu si që edhe kjo kishë edhe shumë kishë të tjera i janë përkushtuar kësaj feste. Gjarja e sotme është një gjarje e veçantë në jetën e Krishtit në këtë tokë, në misionin e ti shpëtimtar. Për këtë arsye edhe kisha i ka përcaktuar një fest të veçantë që quhet edhe fest despotike ose zotërore, që është pjesë e atyre 12 festave të veçanta që festojmë gjatë gjithë vitit për ngjarjet e mëdha në jetën e Krishtit, që sigurisht ka një impakt të madh në shpëtimin e njerëzimit. Ngjarja e sotme ndryshe nga shumë mrekullit që bëri Zoti, si që ishin ato shërime të ndryshme, qoftë edhe ngjallja të vdekurve, ose dhe mrekulli që bëri duke shumuar bukët, ose duke qetësuar stuhit, e duke qetësuar detin, ndryshon prej tyre sepse sot Zoti Krisht ju shfaq apostujve të ti, në fakt jo të gjithve, por ashtu si që a i kishte thënë pak më përpara, dhe saktësisht 6 ditë përpara kësaj dite, i kishte thënë apostujve që ngjarjet që ata kishin dëgjuar, që Krishti ju fliste për mbretërinë e Perëndis, ata vetë, disa prej tyre, do të bëheshin dëshmitar të lavdisë së mbretërisë së Perëndis. Dhe kështu ndodhë pas 6 ditës, Zoti tharret 3 nga nxënësit e ti më të afërt, që i kishte thirrur ata edhe në rastet të tjera, si që ishte Jakobi dhe Johani, dy vëllezër, dhe pa tjetër edhe Petri që ishte një ndër krye apostull. I merë ata dhe gjitet në malin Tabor, ashtu si që edhe Mojsiu, unë gjitë në malë për të takuar Perëndin, kur mori 10 urdhëresat nga Perëndia. Për herë, në gjitja në malë, përfaqëson në gjitjen tonë shpirtërore. Përfaqëson përpjekjen tonë shpirtërore. Në gjitja është e lotshme dhe e mundimshme. Në ca raste mund tjetë edhe rëziqë. Me gjitha të duke unë gjitur, ne shijojmë bukurin e kësa në gjitje. Shikojmë më larë, shikojmë më bukur, kuptojmë dhe më shumë. Dhe sa më shumë në gjitemi, në malin shpirtëror, aq më tepër mendja jonë largohet nga gjërat e kësaj bote. Aq më tepër afrohemi me Zotin. Dhe jo rastësisht shpeshherë Zoti largohej në vende të tilla kur ai kërkonte të lutej. Sepse Zoti Jezu Krisht ishte gjithashtu njeri si gjithë të tjerë. Edhe ai kishte nevojë të hante, kishte nevojë të flinte, edhe ai lodhej si gjithë njerëzit. Ajo që ishte veçantë tek Perëndia dhe Zoti ynë Jezu Krisht është që tek ai njeri ishte brenda vetë fjala e Perëndis, i cili e përuli veten e tij edhe pse ishte krijuesi ynë në formën e njeriu. Dhe jo vetëm në dukje si njeri, por realisht si të gjithë njerëzit. Për këtë arsye kur fjala e Perëndis erdhi në botë, nuk erdi si një njeri 33 vjeç u shfaq përpara njerëzve edhe filloi të predikojë të bëjë mrekullira. Por si erdi? Erdi si gjithë njerëzit në botë. Erdi në barkun e një gruaje. U lind si fëmijë, edhe pse e pa një baba toksor, sepse ati i tij ishte ati hynor. Jetoi si të gjithë njerëzit, si poshnjë, si fëmijë, deri sa arriti në moshën 30 vjeçare, kur filloi edhe të predikoj, edhe të shpall misionin dhe qëllimin, përse Perëndia kishte ardhur në botë. Gjithmonë më tepër Zoti e bënte të dukshme tek njerëzit lavdin e ti, fuqin e Perëndis. A i kishte ardhur i takon të njerëzit nga afë, vuajtjet dhe dhimbjet e tyre. Për këtë arsye askush nuk u këthyë i zgënjur nga Krishti, të gjithë u shëruan, jo vetëm ata vetë, po edhe për njerëzit e tjerë që ata kërkuan, edhe ata u shëruan. Zoti nuk refuzoi askënd, përveç atyre që nuk besonin. Dhe për më tepër, në të gjitha këto mrekullira
na vjen kjo ngjarje në malin Tabor, kur Zoti ju Jezu Krisht, së bashku me tre nganxënësit e tij në kohën që po lutej, atëherë na thuhet në Ungjill, konkretisht në Ungjillin sipas Mateut që lexuam sot, që fytyra e Zotit filloi të shkëlqejë si diell. Dhe rrobat e tij po sëndrishnin edhe të zbardhura. Dhe këtu ungjillori mundohet të gjejë një fjalë të ngjashme me atë shkëlqim që kishin rrobat e Krishtit. Edhe na thot të bardha si dëvora. Do të thot që Krishti që ishte tamam si njerëzit, tashmë në shfaqi lavdin e ti binore. Ata lavdi që ju kështë e thëmë për para 6 ditë me nëzënzve të ti, që disa nga ju nuk do të vdesim pa e parë lavdin e birit të Perëndis dhe të mbretërisë të Perëndis. Ata u bën dëshmitar të kësaj lavdije. Perëndia hapi pak nga lavdia e ti, që nëzënzit e ti të merrnin kuraj, të mos të dyshonin në hynin e Zotit, të mos dyshonin në planin e Perëndis, zemra e tyre të mos dridhe, as të mos mërziteshin më shumë se çdoj. Dhe sigurisht, ata e kishin të pamundur të shikonin më në sy Zotin e tyre, sepse si shtam, fytyra e tyre shkërqente si një diell. Askush nuk mund të shikojë me sy të lirë diellin edhe të mos të verbohet. Për këtë arsye edhe në ikonën e shpërfytyrimit, apostullët i kemi të pikëruar, të shtrirë për dhe madje me kokën të kthyer nga krahu tjetër, për shkak të atij shpërthimi, lavdije, ndriçimi që në besimin ortodoks dhe në teologjinë ortodokse nuk ishte ndriçim i kësaj bote, po ishte ndriçimi i Perëndis, ndriçimi i lavdisë së Perëndis që vjen nga vetë qenia e Perëndis. Është kjo dritë që në shekuj, në kishën ortodokse e kanë ruetur, e kanë parë dhe e kanë përjetuar etër e murgjër të shenjë. Për të arsye kisha e kanë mbrojtur me shumë fanatizëm edhe domethënien e kësaj feste, që shpeshherë në komunitetet të tjera të krishtera, jo atë ortodoks, nuk interpretohet drejt. Edhe profecia që Zoti thot që të shikoni lavdin e Perëndis, e shikojnë më tepër si ardhin e dytë të Krishtit, por për neve ajo tregon lavdin e Krishtit, i cili ishte Perëndi, dhe në një moment të bëri të mundur që sytë e apostujve të hapeshin dhe të kuptonin diçka nga ajo lavdi minore. Për këtë arsye, ngjarja e sotme ka shumë domethënie, ka shumë kuptime, por na mbush edhe me kaq shumë shpresë, na mbush edhe me kaq shumë gëzim, sepse Zoti ishte vazhdimisht me apostull. Jo të gjithë e panë Zotin e transformuar, e me gjithë atë, ata e morën vesh kur Zoti u ngjall, ashtu si që la porosi apostujve, që deri sa i të ngjallit të mos flistin për të gjë. Vetëm ata të besuarit patë mundësi të shikonin transformimin e Zotit. Dhe ashtu si që nevojshme të jenë dy ose tre dëshmitar, edhe Zoti mori këta tre apostuj që të dëshmonin për atë që panë edhe veshët e tyre dëgjuan në zërin e Atit. Kjo është lavdia e Perëndis, kjo është lavdia e besimin tonë. Për të arsye vëllezër e motra, vazhdimisht duhet të jemi mirënjohës, falënderues Perëndis. Duhet të drejtojmë mendjen, zemrat tona me fjalën e Zotit, me lutjen. Vazhdimisht të jemi në kontakt e t'i afrohemi kësaj drite, ashtu si etrit e kishës, vazhdimisht me lutje, me leximin, edhe me vepra të mira, me korrupsi, arritën që të ndryçonin mendjen e tyre, arritën që zemra e tyre të gëzohet me atë drejtim edhe me atë gëzim që në këtë botë nuk ta jep askush tjetër përveç se Perëndis. Dhe madje çdo gjë tjetër merr kuptim kur neve ndryçohemi me dritën e pakrijuar të Perëndis. Le të na bëjë Zoti të denjë që të na japin qoftë edhe pak nga kjo dritë, ajsa ne mund të mbajmë, që të na japin më tepër zell,
që të kërkojmë më tepër, që të dashurojmë Zotin më me forcë, ashtu siç edhe këta nxënës e donin Zotin edhe e ndiqtin kudo nga pas. Amin. Që të falet, çdo faj i bërë me dashje, a pa dashje i për jetër. Jo, jo, jetër e shëpërtove tu të fjetur. Lutemi dhe për ruajtjen e kësaj kishe të shenjtë, të qytetit dhe çdo qyteti dhe vendi, nga zemërimi, uria, sëmundja, tërmeti, përmbytja, zjarri, thika, mësymja të huajve, lufta e brëndshme dhe vdekja e papritur që Perëndia hyn i mirë dhe njëri dashës, të bëhet i butë mirë dashës dhe i të rëgatshëm, për të zbrapsur çdo zemërim që lëviz kundër nesh, dhe të na shpëtoj nga kërcënimi i tij drejt, që shëndron mbi ne dhe të na mëshirojë.